Mirë shkoa për këndin e sportit, si që dini, çdo të hënë, ja dedikojmë emisionin Happy Day Sportit, aktiviteteve të sportit, dhe sot, si thash, kemi dy materiale shumë të bukura nga sporti. Njëra është materiali nga vetëm sa ta gjej, nga Shaban Ter Stena, i cili dhe si vjet ka ndar Oscarin e art olimpik, ku mes 5 marësve të çmimit ka qenë dhe gazetari i Unisportit Shaban Sinani për atë dedikimin që ja ka bërë pra karierës Shaban Ter Stenës. Dhe materiali tjetër ka të bëj me luaneshën shqiptare, Luana Shabani, vajza 16 vjeçare nga manastiri që jeton dhe vepron në Australi, ka arritur që të dalë e dyta në botë në kickbox në kategorinë 52 kg, kickbox K1, kështu thot Shabani në intervistën e cilën e ka realizuar vetë, por fillimisht do flasim për aktualitetin e sportit, për sportin vendor, futbolin vendor, ku dje ka përfunduar dhe java e 11. Mirëpresim Shabanin tani në studio, mirë se gjarë, kënaqësi për herë. Mirë se gjeta dhe punë të mbarë gjithë javës. Punë të mbarë për gjithë ne dhe për gjithë teleshikuesit. Shaban, do fillojmë me javën e 11 në ligën e partë të futbolit vendor. Të shtunën dhe të djelen u zhvillua java e 11 dhe e fundit e rondit të parë në ligën e partë të futbolit vendor. Java e fundit soli Befasi, po, Struga Trimblum psoi disfatën e parë, me të drejtë apo pa të drejtë, por disfata është regjistruar. 1-0 rezultati për Shkupin. Struga Trimblum 1-0. Por është disfata e parë e Struga Trimblumit kjo? Disfata e parë. Në 11 javë. Po, pas 8 fitoreve, një barazim edhe një humbje. Ashtë. Po, qartë. Spari ti tekim rezultate që janë zhvilluar në javën e 11, do me thonë Shkupi Struga Trimblum 1-0, Rabotnicki Shkëndija 2-4, një fitore e jerë zakonshme e ekipit Kuqezi, Bregallnica Sileksi 2-3, Makedonia Gjorqe Petrov Skopje 2-0 dhe Pobeda Akademia Pandev 1-1. Tikveshi ishte e lirë. Pas përfundimit të rrethit të parë në ligën e parë të futbollit vendor, tabelën e kryeson Struga Trimblum me 8 fitore, 1 barazim, 1 humbje, gol averazhin 19-4 dhe 25 pikë të grumbulluara. Në pozitën e dytë është Shkëndija, 5 fitore e theki, domethënë 5 fitore që ka shënuar jashtë stadiumit të Tetovës, domethënë në cilësinë e mysafirit. 4 barazime në cilësinë e vendasit dhe 1 disfat në cilësinë e vendasit. Pra është skuadra e vetme në ligën e parë që nuk ka shijuar fitore në cilësinë e vendasit para tifozëve të vet, por Shkëndija mbetet në pozitën e dytë me 19 pikë. Në pozitën e tretë tani më është kampioni në fuqi, ekipi i Shkupit, 5 fitore, 3 barazime, 2 humbje me 18 pikë. Në pozitën e katërt është Sileksi, gjithashtu ka 18 pikë, 5 fitore, 3 barazime, 2 humbje. Në pozitën e 5 është Befasia më e madhe e kësaj pjese të kampionatit, Tiktheshi i Kavadarit, ka 5 fitore, 1 barazim dhe 4 humbje, me 16 pikë. Makedonia Gjorqe Petrov i afrohet mesit të tabeles, dhe me thanë 3 fitore, 3 barazime, 4 humbje. Bregallnica, 3 fitore, 3 barazime, 4 humbje, me 12 pikë. Rabotnički jo mirë, 3 fitore, 2 barazime, 5 humbje, është me 12 pikë, është jo 11 pikë në pozitën e 8. Befasia më e madhe në aspektin negativ është nën kampioni aktual, Akademia Pandev, pasi në 10 ndeshje të zhvilluara ka 2 fitore vetëm, 2 barazime dhe 6 humbje. Në pozitën e parafundit, pra me 8 pika të saka dhe Akademi Pandev, është Pobeda e Prilepit, 2 fitore, 2 barazime, 6 humbje, dhe e fundit është skuadra e Skopjes, 1 fitore, 2 barazime dhe 7 disfata. Qka të themi, dhe më thonë ndeshje më e rëndësishme, një ndeshje derbi, pra u zhvilluan në Qajir edhe në arenën Todor Proeski në Shkupë. Në Qajirë, si që thamë, Shkupi arriti të shënon fitore kundër liderit në rënditjen tabelore, kundër Struga Trimblumit me rezultate 1-0, me një gol që e shënoi Alvarez nga penaltia,
E tani këto është shtrojtë ka dilema se ka qenë, apo s'ka qenë, kush dhe cili e faulloj në rastin kur referi Stavrev akordoj penalti për vendasit, pasi ka disa pamje edhe pse nuk janë shumë të qarta, por spari portieri i ekipit të Strugës, para se të rezoj këtë adetungjin, ai e prek topin, do me thanë që nuk bëhet fjalë për penalti, por vendimi përfundimtar është ai referit dhe kështu Alvarez shënoi gol dhe fitoria i mbetet ekipit të Shkupit. Në arenën Todor Proeski ishte një ndeshje mjaft e rëndësishme për ekipin e Shkëndijës, një ndeshje e cila pati shumë ndryshime gjatë 90 minutave. Shkëndija arriti të shënoi 4 gole, 2 gole Vlatko Stojanovski, 1 gol Adonis Çala dhe 1 gol Bashkim Velia. Ajo që është pak sa e çuditshme në ekipin e Shkëndijës, dy futbollistë ndeshkuan me karton të kuq. Dhe atë kapiteni Ferhan Hasani dhe Mevlan Murati, domethënë dy futbollistë që kanë përvojë të madhe në elitën e futbollit të Maqedonisë. Ndeshkuan, por ndodh, edhe kjo ndodh ndonjëherë në futboll. Domethënë nuk ishin kartona klasik, domethënë drejt për drejt, po për shkak të kartonit të dytë të verë. Domethënë të dy kartona të kuq u morën për atë arsye. Dhe tabelën e cekëm, si që janë, java e 12 do zhvillohet me datën 26 tetor. Pasi, si që dihet, për shkak të obligimeve të reprezentacionit për ndeshjen miqësore me Arabinë Saudite që të zhvillohet në transfer. Pra, këto ditë do të kenë ekipet ko që të eliminojnë ato mangësi që kanë pasur të këtine ndeshjeve të fundit dhe sigurisht dhe java e 12 do të takohen në kopje Shkëndija në lojën e parë me lagjen e autokomandës Rabotnički Sileksi, Bregalnica Akademia Pandev, Pobeda Struga Trimlum, Shkupi Tikfeshi dhe Makedonia Gjorqe Petrov është Eli. Dhe me thanë, këto janë sa i përket ligës të parë, rrethit të parë, që janë zhvilluar dhe me thanë 11 gjiro apo 10 gjiro, pasi si që dhjetë një ekip në gjdo javë pauzon, për shkak të largimit të Renovës. Gjithashtu zhvilluar dhe java e 8 në ligën e 2 republikane. Edhe këtu kemi surpriza. Dy ekipet e para, Vardari edhe Voska, akoma nuk kanë shijuar disfat. Shumë mirë. Po, përparojnë, po, përparojnë. Rezultatet e djeshme janë sa vijojnë. Pelisteri Sloga e Vinicës 3-0, Belasica Voska Sport 1-3. Teteksi Gosivari 0-7. Vardari i Shkupit 0-7. Po, 0-7, po. Vardari Besa e Dobërdollit 1-0, Kozhufi Kamenica Sasa 3-2, Arsimi i Çegranit Pehçeva 0-0, Ohri Karaormani 1-0 dhe Detonit Plaçkovica Koreci 1-0. Tabelën e krijeson Vardari me 22 pik, e dyta është Voska Sport me 20, ndërsa në pozitën e tretë është Gostivari me 18 pik. Nëse ti intereson Pelisteri, do të tregojmë se është në pozitën e 5 me 14 pik. Fare nuk më intereson. Po. Mendoj më intereson sa për gjitha ekipet të tjera. Tani kalojmë domethënë gjatë fundjavës, ka pasur dy kuvende në dy federata. Është vërtet, po. Përkatëse në dy federata sportive, pra u mbajt kuvendi i rregullt vjetor në Federatën Atletikës së Maqedonisë. Lusë regjien pamje nga i kuvend kemi realizuara. Të shohim. Po. Ja, besoj që janë këto. Po, kjo është kuvendi i Federatës së Atletikës, kuvendi i rregullt, ku në rend të ditës ishin raportet nga puna e Këshillit Drejtues të Federatës së Atletikës së Maqedonisë së Veriut, puna e ose raportet e komisioneve përkatëse dhe kishte një pikë të paksa të nxehtë ajo me kërkesën e klubit atletikës studenti
u kërkua që në Federatën e Atletikës së Maqedonisë të edhe gjuhën shqipe të jetë si gjuhë zyrtare pas asaj të maqedonishtes dhe anglishtes. Mirë po, si duket, delegatët akoma kanë aversionën dhe gjuhës shqipe. Është kërkesa, si pas disa vetë, është shumë mirë e shkruar në bazë të gjithë të dispozitave ligjore, por nuk është koha, nuk e di përsa. Bile, dikush një nga delegatët përmendi ati, thashtë, neve merremi vesh, nuk kemi nevojë që të ketë edhe një gjyqje, do me thonë merremi vesh, wow. Se na plasim gjuhën maqedonishte. Dhe të gjithë marim vesh. Po, do me thonë, na e kuptojmë edhe nuk ka nevojë që të ketë edhe një gjuhë plus ati, si mbas atin e mirë, po ato janë të vetëdijshëm se gjuhën shqipe pa tjetër të implementohet, të zbatohet, kemi edhe njoftimin nga agjencioni për implementimin e gjuhës shqipe, se pa tjetër duhet, so ka edhe inspektoriati, me siguri duhet të reagon, pasi kjo është një gjë pak se e ndyshme atë. Dhe post tjera shë këtu në këtë kuvent, u pranuan edhe 4 klube të reja, si antare të fuqiplota në Federatën e Atletikës së Maqedonisë. Pastaj u dha raport për suksese që janë arritur gjatë këtij viti, u cek se ka pasur plot 23 rekorde të reja, domethënë në të gjitha kategoritë, duke filluar nga kategoria më e re deri tek senioret. Kishte edhe përplasje, por disa të pakënaqur, normal që kjo ndodh si çdo herë. Mirë po, në përgjithësi kuvendi ishte në rregull. Tash, përplasje më e madhe ishte në mes gjuhës, jo se kishte çka na duhet, edhe në atë aspektin çka na duhet, por nuk e di pse, nuk e di pse e thon ashtu. Çdo herë neglizhohet kjo çështje, për shembull mua më ka ndodhur kur ka marrë lejen dhe kur ka dashur të bëj testin e këtë teorisë, dhe kam kërkuar të bëj në gjuhën shqipe në manastir. Po. E u bë një panik aty në zyrë se nuk kanë ende, nuk i kanë formatet në shqip. Po duhet që ndona e hapi shumë punë, deri nesër nuk mund të... E aty është problemi se duhet shpenzimet më dhëja, të bëhen përkthimet... Po pra, të sjellin sistemin e ri, të marrin... Pikërisht unë e kërkova atë, të thash prej sot e tyje, neve do të kërkojmë që çdo material që do të vijë nga federata... Të jetë përkthyer në Shqip... Të jetë përkthyer, pastaj të shohim se si do të del. A do del ma lehtë, apo ma keq edhe. Por kjo është ajo që edhe s'kemi çka... Edhe s'kemi çka të bëjmë, ka disa njerëz, bile dikush e përmendi ta, ja Federata e futbollit të Maqedonisë që ka 100 delegat, sa klube, andaj këndej kryetarin e keni shqiptar, akoma po, nuk është zbatuar, thash shumë jeni gabim, në Federatën e futbollit të Maqedonisë çdo gjë është në video e përfshirë edhe në faqen zyrtare. Po, në faqen zyrtare me argumente, po tregova se në faqen zyrtare të gjitha materialet janë të publikuar në të dyja gjuhët. Në gjuhën maqedonishte dhe në gjuhën shqipe. Okay. Pa kësa u habitën, por kjo nuk është kjo. Nuk u habitën, kjo po, habi është... Po, ashtu ju vjen të mirë. Kjo habi është shumë e planifikuar. Ja, mua vetëm kjo më vjen të habi, se thot, pa neve merremi vesht. Po merremi vesh, po ligji është, edhi. Tani, kemi luftuar për këtë çështje. Kishte përfaqësues të agjencionit për rini dhe sport, mirë, pa i nuk ishte jaft për këto punë që ti Koordinoj. Edhe thash nëse pse ke ardhur kur nuk e bën punën tënde. Ose frigohesh. Edhe kjo ka të bëjë, Shabana, kjo ka të bëjë, po mirë, ne bërëm informimin, do më thënë, besoj që inspektoriati për zbatimin e gjuhës... Për detyrë të reagoj. E ka për detyrë të reagoj, pasi kjo është një kërkesë zyrtare, në mund të themi se Klubi Atletikës Studenti është i vetmja klub që ka parashtruar zyrtarisht kërkesë për implementimin e gjuhës shqipe. Kush ka parashtruar zyrtarisht kërkesën? Klubi Atletikës Studenti. Klubi, po nga Tetova. Ah, okay, njëri nga klubet e Po, njëri. Pasi aktualisht ka 22 klube aktive në Federatën e Gjuhës, po. Prej të cilëve ka edhe 7-8 klube shqiptare. Atër do reagojmë dhe ne sot, do kontaktojmë zotin Ilberselën dhe me siguri që te dera e federatës do të rokasin së shpejt. Para kuvendit kontaktova me te, dhe po, unë e kontaktova. Ashtu, pas ke mbaruar këtë punë. E, tha, tash mbetet vetëm puna e inspektoriatit. Ashtu, le të vazhdoj procedura, s'ka lidhje kryesore që të informojmë. U mbajt edhe një kuvend tjetër. Në karate. Me përplasje të shumta, kuvendi në karates, por
ashtu si pritëm, ka përfunduar, pa ndonjë problem. Përse u përplasën këtu? Po kishte 31 klub të pak na. Nga sa bashk? Nga 68. A, po, këto që deshin të androjnë dhe kryetaren. Ka pasër, normal, se klubet, gjithmonë ka klubet që janë të knaqura, për shkaqe të shumta, ka klubet që të pak knaqura, për shkaqe të ndryshme, që është edhe shumë normale, du me thanë, të dy palet kanë të drejtë gjithmonë. A u ndryshua kryetari i Federatës së Karates? Nuk u ndryshuar, mbetet, du me thanë, vazhdon këshilli drejtues që e drejton Peter Belistejanovski, ashtu si edhe deklaroi në intervistën ekskluzive që e pati për Klan Maqedoni, se tha nuk ka asnjë farë arsye që të më heqin, që të ndrojnë, pasi nuk ka asnjë gabim, çdo gjë është duke. Dhe shumica pas kanë qenë pro, sa 31 janë jo. 35 klube kanë përkrahur. Ashtu. 31. Faktikisht delegatët 31 kanë qenë kundër dhe 2 vota kanë qenë abstenim, po, sigurisht, ose të pablefshme. Shumica ka qenë me Belistojanovskin dhe ka mbetur. Belistojanovski vazhdon të mbetet kryetari i Federatës së Karates. Kryetari i Federatës. Dhe, por, diçka tjetër, edhe topi art është ndarë për... Jo, para se të mërim të topi art, të theksojmë se filloi edhe sezoni i ri 2022-2023 në Federatën e Volebolit të Maqedonisë së Veriut dhe janë zhvilluar dy ndeshjet e para, pra të shtunën, u zhvilluan në Tetov dy ndeshjet e para. Njëna ishte derbi, klubi Universiteti i Tetovës dhe Liria e Zhërovjanit, e cila përfundoi paksa me befasi 0-3 për ekipin Liria, ndërsa në ndeshjen tjetër që u zhvilluar në stallën e shkollës së mesme ekonomike në Tetov, ekipi Shkëndijës shënoi fitore 3-0 kundër skuadrës Libero nga Shkupi, apo ishte Janta Volej. Dhe me thanë, kuadrat tetovare filluan me sukses, me fitore, bukur. Por Universiteti Tetovës toj, nga Liria e Zhërovjan, 0-3. Por, sporti, kështu për atë është edhe pak sa interesant, pasi du njëherë ka edhe befasinët. Pa tjetër. Pa. Tani do kalim të topjarë, të? Po, ta është topjarë. Bukur. Pasonte, kush është futbolisti më i mirë në Evropë? Sonde të të gjithet, kusha. Nuk e di vende. Po, edhe pse ka shumë gjasta që, ti... edhe me siguri do tjetaj, shumë të sonde në Paris, bëhet shpalja e futbolistit më të mirë për vitin 2022 në Evropë, pra, edhe sipas të gjitha gjasave, sa i radhe, kupën do të marrë? Karim Benzema, futbolistit të Real Madridit, i cili ka shënuar 44 gola për një vit, ka edhe 15 asistime. Sulmuesi, do me thënë Benzema, gjithashtu me Realin ka fituar edhe La Ligën, do me thënë kampioni i Spanjës, Ligën e kampionve, dy nga trofeet më prestigjioze për klubet. Do me thënë kampion, ti jesh kampion në Spanjë, nuk është lentë, vërtet, pasi kur dihet se ke një konkurenci që është Barcelona, edhe pse mbram Reali ishte shumë më e mirë se Barcelona, edhe të noi fitore të merituar. Rikujtojmë se mbajtës i këti qmimi aktualisht është Leo Messi. Ashtu. Por këta i radhe ai nuk është në konkurencë. Benzema si që duket do të marrë. Nuk është në konkurencë këtë vit, shkaqet dihen, pasi ai ka nga Barcelona kaloi në Paris Saint-Germain. Ashtu dhe. Atje nuk i shkojnë punët ashtu si që ishte mbreti vërtet në Barcelona. E ja, dhe karriera ndonjëherë duhet bërë me strategji, apo jo? Jo ndonjëherë, po çdo herë. Pa tjetër. Tash edhi sa shafrohet edhe fundi viti, janë dy muaj të fundit mbetë, ku post asaj që do të mbahet kampionati botëror i futbollit, do të organizohen edhe manifestime për shpalljen e sportistëve më të mirë në të gjitha federatat përkatëse, por edhe UEFA-ja, edhe FIFA do të organizojnë manifestime të tilla për të shpallur më të mirë klubet më të mira ato ande kënde. Do të ketë aktivitete shumë. Ashtu kur sporti do të vjen në fokus. Në shpreh, sporti gjithmonë është në
rënd të parë, edhe pse në lajme gjithmonë shkon në e fundit, para fundit. Por jo më pak e rëndësishme. Po, jo më pak e rëndësishme, po. Kështu ka bërë të rënditur pra historia ose tradita e redaksive, që atë bëjmë vërtet, edhe unë nuk e kisha vënë sportin në fund, po, si që thash, nuk është... Por, si pas disa informacioneve, sporti ndiqet në të gjitha mediumet, dhe me thanë... Mësë shumë ti. 30% e gjitha saj... Shikuesit i tërheq sporti, ja pra bukur. Shaban Sinani, ty si gazetar me përvoj disa dekadëshe të nda një çmim shumë i rëndësishëm si vjet nga Shaban Tërstena, i cili organizoi për herë të gjashtë Oskarin e Artë Olimpik. Po, atë të faleminderit, kampioni olimpik në çdo vend të botës ka të drejtë të organizoi manifestimet të tila, ka të drejtë të themeloj shëqatat të ndryshme, ka të drejtë edhe të... Ndërmarë nismat të ndryshme. Të nismat të ndryshme për të ndimuar sportistët të ndryshme. Shaban Tërstena, edhe njerë të përstëritim, se është kampion më i ri fituasi medalje së artë olimpike, aje ka fituar, këtë epitete ka fituar në moshën 18-19 vjeqare, për fatë të keqë atëhere ka prezentuar Jugoslavin, por medalja imbetet Shaban Tërstenës. Shqiptaris. Po, e veçanta e ti, unë nuk e di e ndëgjove me siguri edhe aty se e përmenda, e veçanta e ti është të saj pasi që ka fituar medalja në artë olimpike, ka refuzuar palate, ka refuzuar milione për të mos u asimiluar. Asimiluar. Dhe për të mbetur shqiptar. Për të mbetur ai që është. Për gëzime se nëse ndoshte e kundërta, sot nuk do ta kishim ne aset kombëtar apo jo. Po. Domethënë ai mbetet edhe një herë heroi sportit shqiptar. Ke dedikuar shumë sigurisht kronika dhe shumë tema Shaban Tërstenës, prandaj dhe ishe i nderuar atë ditë. Po, për herë të parë kemi e kemi shkurit. Une, të bashku me kolegët të mi, e kemi e cekur se Shaban Tërstena është sportist i shekur. Është e vërtet. Ai e mban mend këtë, e din është mirë njohës dhe neve gjithmonë e kemi vlerësuar si të thilë, si kampion, si heroi sportit, dhe ai gjithmonë ashtu do të mbetë. Dhe ka qenë dhe falënderuesa. Dhe shfrytëzoj rastin që dhe nga kjo emision t'i dëshirojmë sukses dhe shëndet. Ashtu në këtë moshë tani, që i duhet sigurisht që tjetë i lumtur dhe i shëndetshëm. Dhe edhe njerë falënderit kampion, ashtu. Falënderit kampion dhe falënderit që bëri dhe këtë evenimentin dhe që të nderoj sigurisht gazetarin tonë të sportit Shaban Sinanin me një Oscar të artë olimpik për dedikimin e ti si gazetari sportit në shumë sfera, por dhe në temën e Shaban Tërstenës. Ke bërë dhe një intervistit dhe shumë të veçantë që unë ndjeva shumë krenare për e realizua. Me një luanesh që ka priardhje nga manastiri, Luana Shabani, e cila është nën kampione e botës në sportin K1 për grupë moshat derin më 15 vit në kategorin 52 kg. Pra, bëhet fjalë për vajzën që jeton dhe vepron në Australi, Luana Shabani. Ishte një vajzë e jashtëzakonshme, po tani unë të falenderoj ty që ishe pjesë, të uroj një javë të mbarë pune. Falënderit, gjithashtu edhe unë ti. Dhe do të shihemi sigurisht në këndin e sportit javën e ardhshme. Patjetër. Falënderit Shaban Sinanit, ne do të ndjekim në vazhdim, pra siç tham